Mirë, jemi kthyer sërish në këtë transmetim të drejtë për drejtë në Report Televizion. Së pari do ju njohim zhvillimet kryesore titujt në këtë moment. Kreu i SPAK Altin Dumani deklaroi në një takim informal me gazetarët se hetimi për deputetin e Partisë Socialiste Arben Ahmetaj është kompleks. Ai tha se gjatë kontrollit në vilën e bashkëjetuese së Ahmetaj në Hamallaj u gjetën prova. Sipas kreut të SPAK, po hetohet dhe për fshehje pasurie. Ja nisur letër porosi në disa shtete. Kryetari grupit parlamentar të Partisë Socialiste Tauland Balla ka komentuar lidhjet të ruse të Monika Kryemadhi duke thënë se prokuroria duhet kishte nisur hetimet. Ai tha se Kryemadhi duhet kishte dalë dhe të sqaronte pasi kanë dalë aksionerët që janë në listën e zezë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Sali Berisha ka sulmuar kryeministrin Edi Rama dhe kreun e komanduar të Partisë Demokratike Enkeleda Libeaj, duke i akuzuar se janë bashkëpunëtorë në krime që janë të fsheta. Berisha tha se në 14 maj vota e qytetarëve do të cilë ndryshimin e situatës dramatike që po prieton Shqipëria. Ministria e Financave Edelina Ibrahimaj deklaroi se javën e ardhshme do të hidhet për konsultim publik ligji për hapjen e basteve online. Ajo sqaroi se nuk do të hapen të gjitha bastet siç kanë qenë më parë. Projekt ligji i ri parashikon mbrojtjen sociale për atë kategori që preket prej tij. Parku Kombëtar i Vjosës rrezikohet nga mbetjet në zonën e Tepelenës dhe Memalijajt, ku mbetjet e dy bashkive depozitohen fare pranë bregut të lumit dhe në disa raste dhe në rrjedhën e tij.